Mirëmëngjesi të dashur njerëz, mirëmëngjesi e dashur Shqipëri. Mirëmëngjesi të gjithë që na ndiqni në valët e radio televizionit Ora. Ola si speaker live është vetë sepse. Si s'po mund të bësh speaker live ti? Sa da do mund ta bëj. Okej, ja ke marr dorë. Televizion. Atë si thon, është ora 10:30, ne jemi këtu me ju të nderuar Visa, jemi këtu për sugjeruar recetat që ne sjellim çdo ditë me Olin. Receta të thjeshta, receta që janë diku ke 30-35 minuta. Shumë rrallë është receta gjatë ku ka pjekje. Yes. Por sot kemi sjellur një janë dy receta me mish. Njëra është ramen me mish viçi. Do janë të dy receta me mish viçi, tjetra është një mish viçi me perime, kemi një larmi perimesh këtu që do t'i shoqërojmë me një salcë pastaj gjithta. Një salcë kineze, e cila do vëmendjen e saj që të bëhet dhe kombinimi perfekt. Atëherë unë kam vënë buljonin për supën, kam zier dhe këtë karrotën që s'dua të që ta pres mirë e bukur, e kam te buljoni, kam marrë edhe ajo karrota të gjithë ato aromat e buljonit, kështu që kam vënë edhe këtë xhezven të zije një vezë, dua që të zije një vezë, jo nga ato të zija të fort, por do ta shohësh, do ta lej për në fund pse. Okej, që nga se kërët. Atëre, unë do filloj fillimisht me mishin e viçit, do e pres hol, do eq këto pjeset me dhjam. Okej. Okay. So, unë do prezentoj pjatën e perime që do shkoj për mishin e viçit. Se të shikoni, kemi karot, kemi bell peppers, tre loje, dhe më thonë janë këto specat e më dhenjë, portokalli, të kuq, të verdh, kemi brokoli, në fakt e disa kohë kishim ne pa gatuar me brokoli, e ke vënë re? Kishim ca, kishim godza, godza kë. Kemi sigurisht qepën, kemi një spec që është normal, jo bell pepper, spec jeshil, kemi kungull, sigurisht, një cukini më saktë, kemi kërpu dhe gjithashtu kemi një, prit, gingeri, sigurisht, gingeri, edhe hudra, shikoj dhe hudrat janë aty poshtë. Për specin djegës. Pa, këtë e lash për fund dhe kjo është speci djegës, një tritol, do me thënë. Që do shkoj, normal që mishi i viçit është dhe qikë shie rënd për vete dhe besoj se është vëndi perfekt për t'i futur pak element pikant, mendoj ju në të pak tënë. Gjithë mund që mendoj ti. Po, sëpse... Si së mendoj e gabim? Po, sëpse... Po, si vramor t'i dhe, si mund t'jetë kë njeri ka që zakë gjithmonë? Okej, me ato brokolit me që kujtove, unë duhet t'i japë një... Një val, ndoshta 2-3 minutash. Merë një pjatë, apo edhe kështu mund t'i kapësh, kemi... Okej. Ke buljoni, vetëm do mos haro, që... Nga minutare në usë. Ti eqim, okej, vërë 2 minuta. Yes, sir. 30 sekonda e vënoj vetën. Dhe si përri këtu. Ti rria ty, rruj brokolin. Temperaturën në paske vënë të ullët ty. Okej, okej, okej. Okej. Atere, mishi për... Këto janë copëza me dhjam, që nuk duha që ti... Në të gjithë në kohë, në ripa do presë edhe mishin për perimet. Përse kjo ishte për ramen, mosaro? Duhet për gjithmonë kundra fijeve, pra jo këshu. Si ka fijet? Yes. Ashtë. Në strips. Okej. Okej, tani pres dhe atë zogun që të këndoj. Trrr, trrr! Në do këndoj e, s'ka në shko? Pesë dhe tani, pumë sekonda. Okej.
Kur... E përse duhet prerë kështu titi, apo për lehtësi, apo... Duhet, ky mishi nuk do rrimë shumë se 3-4 minuta në skuqje, kështu që imaginati që mishin 3-4 minuta është e vetëmja mënyrë që të zbutet, pavarësisht se ne do të zbusim pak në marinim. Gjithmonë mishin. Ha? E, mos... Thash mos e kam lënë bazile, se më duke të... Jo, mos e vrit rurin, se okay. Edhe përkaloj pak. 10-20 sekonda. Opa! Kërciti. Kërciti. Po, duhet të stopojnë këtë se si vazhdo në fritë. Si thoni joni nga Shkodra, zhavarina? Zhavarin, po. E, shka që bëjtë, lungë. Zhavarin i thonë ndryshe zilës alarmit, po. Alarmit. Okej. Okay. Atere. Ngjyra është mirë fare, mendoj unë. Kaq më duhet. Opa. Në mi lesh këtu për momentin, deri sa unë të bëj pak marinimin e mishit. Ke mishi i viçit, do shtoj edhe shumë pak vaj susami. Thjesht, sa për aromë. Vaj susami, në fakt. Krip e piper, si zakonisht. Me që jemi këtu, të dy e njësoj. Marinu dy pjata paralelisht. Pa, i kemi të dy pjatat me mishë të njëtë. Yes. Kështu që... Okej. Okay. Pak njëseshte. Dhe do t'i lem të marinohen. Për aq kohë sa ne do ta marrit bëjmë perimet. Ndërkohë që unë do filloj me qepën, do skuq qepën te kjo? Po, qepën e gingerit. Okej. Dhe mishin e atëherë qepa dhe gingeri. Jo, ajo është për perimet, kurse për supën është këtu. I ke vetëm asaj. Qepa, gingeri dhe udhra. Ok. Fillimisht do i lejmë këtu. Ti laj pak të ordurë? Po më. Me leje. E kulqedra. Je totalisht i lirë. Në kam lullu i kulqedra. E, pësi se lege telefonin të ti? Se mos s'ka. Mos është etur... Po ja, unë edhe telefonin që i pjesë shumë rëndësishme e gatimit. Ok. Në studion e kapshon. Po, me qenë ti pa telefon... Aty e rem njëri mirë, eh? Besoj se atërë jo, së shajmë do të. Jo. Po qëfar pra? Unë do e kuptoj direkt. Edhe sa e gjitha koj që s'ke telefon, ti të regon në ftyrë. E do themë, sa e s'pun që e kema? A, po, a. Shumë më rëzitu kësë kanë të vëllaj në afrë. Kështu e inim su ju, kështu thoni i thoni i rinis ju. Kështu kisha një mikesh në time, mikesh familjare, shkoj në Rodos, edhe ati ishte interneti, ishte... Ekstra më shpesh. 6 euro, nuk e di, ishte një tarif shumë lartë për internetin. Ah, ishte edhe lartë, okej. Okay. Edhe... E bërë ofertën e parë, iku për 3 orë. Sa ajo është ja. Sa? Për 3 orë, mbaroj. Sa ngrohtë si këtu. Okej. Okay. Gjashta. Okay. Ke gjashta fillimisht. Duhet të qikon dyra, po? Duhet pak vaj... Mish, vaj. U kam zgjedhë vaj në misit. Atë një lukë. Atëre...
gjingjëri që më duhet ta pres me këtë. Edhe udhra. Nuk e marrë dhe kur historin. Si Adil të një kesha jote me internet në super të shtrejnët. Dhe... kishte bërë... Nuk e di, kishte mbushur dhe njëherë telefonin, nuk e di se si ishte e puna. Dhe më shof një koment. Ua, mami mua, po mbaruan legët për tre o. Në interneti. Edhe unë i përgjigja komentit që... Sa smushi që e kemi. Pra, pa internet, rinia smurët. Edhe nuk ka faj se është... Okej, pjesa e kur bërë mësimet është që... Po që trish gjithë ditën në qapë shnat, qashe, halë që... Snapchat. U këtë di unë më. Unë t'i lesha dy. Në në aftofënë, pra më bo fix fare. Ti kërpos pak? Me Himalaja? Pasi. Okej, bukur. Bukur fare. Vetëm lej të përzi nga vash-vash. Dhe lej që të sa të filloj të zbutën pak. Edhe pak të zbutën me mishin. Ne përshëtojmë, dëshëm gjingjerin në përja. Dëshëm gjingjerin me sa të... të pi këtë tavloj këtë ujë, atëherë të shenë gjingjërin, edhe dë punosh... Lirisht. Dë punosh intensivisht. A, intensivisht, shumë bukur. Ja, shumë shpejt. Ka dalë, ka dalë. Pra, shefe Oli... Po shef titi? Dë edhe gjingjërin. Pra, si thamë, qep prej kubit, kubik, pak e ndyrë, një lukë gjellë e ndyrë, pak ujë, ose në rrasin të buljon, ginger dhe hudhër, dhe dhe shosh mishin, okej? Yes. Dhe kur filloj mishin që të lëqërë atë lëngun e vetë, atëre, këtu jemi, ta po flasim. Flasim, e më ta është. Dhe shtojmë buljon pak nga pak. Okej. Okej, ndërko, unë do mere me... me perimet. Okej, qepët tonët e dashura e pin ujin, këtu që të momenti... Qepë këtë e pin. E pin ujin? E pin. Bukur, i dhe në mes. Na, vetëm shtrëngohë qikë. Mja? Ja. Lirëshim, lirëshim. Okej. Të shti mund të qosh atë ke shtata që të punosh rëhatë. Ja. Edhe avash, avash. Në momenti që ti shef... Kam nevoj për buljon. Që thajt, atëre buljonin do t'i edhe shumë pak. Shumë pak. Po t'i që e kam parë, shumë që e kam parë, që e bënë. Filloj me kungullin, që është ingredienti fundit që dhe idhët, bashkë me brokrin. Karotën. Ha? Shtojmë pak, mendoj. Apo jo? Ja, dështosh pak. Yes. A, jepi. Majti. Do përnosh guzhin, apo... E drejt. Do bësh make-up. Jo, jo, nuk bëra make-up. Se ku bëra make-up? Po, ha, pra? Make-upi duhet avash. Jo, e mora kënë nga që të pëmë dishtë, dhe përruhesha. Tha është ta lë një herë të marrë si njeri këtë. Por ti nuk dëron asë një herë. Për ti e di që unë jam i paduruar. Në mënyrë diagonale që dali paka shumë karota në këtë dhe hollë sa të keshë mundësi. A njove moj? Po, dë gjuat juve. Po pra, me spondë. Si gjithmonë, respondë.
karotkat, qepën, trash-trash. Afër karotës, dhe shkojnë të dyja me njerë, karotë me qepën. Dhe filloj me specin. Zdo atë dhe të engojtiti, po mendojnë që është momenti për shtuar mishën? Mhm, edhe pak. Edhe pak, edhe pak. Ta ta pita mamë. Se mishi do lëngëzoj. Tani? Mhm. Tani pa... Se duhet kjo? Okej. Të ndasë? Të ndajtë se... Ka dhe atë një seshtenë që... E një seshtenë, luan edhe rolë në trashje. Se supës, dhe të yes. Bukuri. Do kalem me specat këtu. E specin e shilë. Në duhet për kolor. Ugo. Specin djekës. Një spec djekës. Të kjo është një recetë. Jo, koma. Okej, okay, në të po sente. Lere mishin që të skuqet. Okay. Të bëj atë korën e vetë që duhet. Vedëm o së më lërgo nga qëndra. Në e bërë në rrezët e. I butë mishje? I butë duket. I do të do. U zhjë në dove sa? Po dove sa, sigurit. Gjingjofile me gjingjofile. Në aromë. Ebi, një garurte. Jo me dorën, lutem. Po prandaj të sen me unë. Po hem përmendaj, me një dorë hap, me një dorë punon. Garurte kap e kështu. Jo kështu. E kap garurte në kështu, edhe ke mundësi të punosh rahat. Një, po një soja hodhe, edhe ma të kështu. Jo, se hodhe për të pashë që të thy dorën. Po bëja me delikates, pra. Okej, okay, mund të justifikohesh për çdo gjë, po mund vetëm jam të të dhona të sugjerimet e mija. Okej, okay, mbajni me njerëz, garutën në kësu. Jo, e kisha me ty, si kisha me njerëzit. Po pra, për i bje që kjo është metoda e duhur që do të mbajsh dhe njeri, jo vetëm mund, në këtë sens. Normal. E pra. Po që jam visë dhe dinë, dhe dhije. Atër edhe e udrat, e ora të shkojnë pothuajse në fund fare. Duhet aroma, kështu që ora të shkojnë me brokolin. Bukur. Ku jemi? Ke spinaqi. Spinaqi për thuj se... Spinaqi karave, tani. Bëjmë gati gjitha ato që na duhet dhe vazhdojmë meremi me...
Këtu u kishim ishim, s'ka asëllë probleme. Tani ne po bëjmë bazën për ramen, apo jo? Jemi të bëjmë bazën për ramen dhe para përgatitjet për... Kjo karota shumë e fort, me zërë pritës. Vërtetë? Po, e kam... Shiko... Nuk e kishe zjerë? E futa një të zjerë që të presë në rrathë, se më duhet në rrathë. Okay. Kurse kur është e gjallë, ajo bën klak, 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 kërcet. Herë, herë, kërcet dhe nuk pritet ashtu si që duhet. Karota dhe spinaqi, bashkë me nozin, dëshkojnë për thujse në fund fare. Më mirë ta marrë ujnë të të rikë këtu. Po pra, shqyqy që në tregove. Po kjo që në merë avujt. Ku është kjo? Ha? Kej, mos kej gjë prizë ti moj? Se njëri të keq më di mua. Shalë më fiket. E, pra më zyshe, të marrë ca avuj se në vduq. Atere... Që kjera ushim do mbajmë, ta një dieta jo. Lem zia vash avash, tu do edhim kokrën e vezës. Që ti thejë se që të i tha, nuk do e zjem ta mamë, jo, e di që ka si e një vëtuj. Jo, se jem amenin mësim më i vajzë. E, pas e më thua që së ndaj. Jo, po, herë, po, herë, herë. E, po, ta një, nuk jemi gjithmonë ashtu. Pak djegës, që t'i api atë, atë, si shuhet? Goditjen? Goditjen e fytit. Makaronat janë këtu, dhe do t'i jedhim në një kohë kur të në këtë zirë mishi. Ma tërë në kam betur kërpudat. Dhe qëroj këtë lëkurën fillimisht. Do thush si pse i qëronë. Po. Se po e bën ato? Po të kaloj qeni aty. Po, moj. Qfar? Kaloj qeni. Ha, dhe? Edhe kre komën. Edhe më mirë se t'lara po. Edhe t'je gjithë këtë lëkurën. Dhe... Hapete, bishtat, ke supa, kurse... Kërpullon që është i qadrë, ke perimet. Bukur! Sa të lezesh me ato kërpullat të pritën, se shumë të buta, si pambuk. Kërpullat janë si pambuk, po e diti që janë si piranjat. Po. Ta kam thënë. Po i bëra dhe vetë dje, bëra një risotto. Ja me ja. Me shampinjo dhe me speca, dhullet specës. Kur djemë, djejë ka të më këtune? Apo më darkë? Djejë në darkë, më darkë. Prap të janë në darkë? Po të si prap, se s'hatë në darkë. Hatë njërë në drejtë, s'hatë me pasarë. Po si së Kjo është ujot, a? Pa, pa. Kjo është ujot, kjo do t'jetu im. Trebeshina, kërbe. Ape për tapën, ape, e më gjithë tapë. Për mbrojtë, pra. Oho. Ma pas ka që për ujë. Ba, të këmë këtë delë mërë një format të vogël për një emision, tani duhet marrë në tjerë. Okej. Atere, e shtojmë që një zetsinë. Dhe në ndrojmë vëndet këtu, neve kemi mbaruar me këtë garushtën dhe do kalojmë
supën. Të zihet tashmë plotësisht. Kalosh në levaman të lutëm. Këtu do zi rreth 10 minuta dhe ta shohim si do shkoj me si do kombinoj me këtë recetën tjetër. Në varësi të recetës tjetër që të mbarojmë këtë dy recetët në të njëjtën kohë. Ok. Vaj u lirit. Kë? Ja, si bënja. Sa të nëzhet pak? Qëfar do njësim? Sa të nëzhet, faktikisht do një nëzhehe dhe sa të filloj të kërcasi. Po filloj të kërcit, ka kalur shumë. Këtë e da edhe mishin direkt. Këtë skuqim mishin veçan ti. Okay. Dhe... do në zhej bargu gojnë dite. Do shtë të të bëjmë dy e në dy... dy pjesë. Këtë... këtë të mishin që kemi marinuar. Ok. Që s'dua që të ngarkohet tigani edhe do filloj mishin që të më shumë do zije se sa të skuqet. Pra, edhe 2-3 minuta me një krah. Atëherë jemi sërish në mëso me Olin, si që e nisa faktikisht me një pytje që i bëra titik, për dalë të tema. Nisë me ramen, se kemi të gjuar, tani edhe në tek ne të restorante ofrojnë, pra është në fakt një pjatë shumë me njohur botërisht. Dhe që i atribuohet Japonisë. Me gjitha të... Ej, të më skritoj se është sub rama. Ramen. Ramen, pra. Jo rama. Jo rama, jo ramen, ramen. Ramen. Ne pra. Ramën, ramën, atë jo, për të ndonë. Besë se... nuk bugatuajmë njerës, nuk bugatuajmë. Atëherë, të këto sosa, që disa thonë që... ka origjin kineze. Disa thonë që u zbulua në shekull 20 në Japoni. Edhe veti etimologjia e ramen është gjithashtu temë debati, sepse një teori thotë që ramen është dëgjoj këtë ditë, është shqiptimi japonez për lamian, që është fjalë kineze, dhe që do të thotë nudoza të bëra me duar. Që që të më thonë, normalisht një teori është kjo. Që, e, si ato që janë... Her... Ka shi teknologjia ka rritë kulmin, po bon me dorë, jo të kinesë faktiv. Po pra jam dakord, po dikur me dorë i kanë bashkë, me thamë me shkute teknologjia, jo djetë. Kështu që mund të ketë diçka këtu. Një tjetër teori thotë që forma origjinale do të thonë është lao mian, që do thotë nudoza të vjetra. Ai thotë lao mian. Lao mian. Ah, thotë dhe miau miau. Jo, jo. Se nuk na lë zhurma e mishit tani të merrem vesh. Okej. Okay. Jo, ka do të thonë një sër debatesh, po ideja është do të thonë që rameni që në fillim ideja ati ishte që nudoza të gatuar një salcë të trash starchy. Salcë të trash që ka një sëste, pra që një sëste ja bëna të trash, le temi. Dhe madje, teoria 4 vjen nga kantonezët. Lao mian në, ose lo main, që e kemi përmëndur. Lo main. Yes, lo main, që është situash me përzi, është mënyra e gatimit lo main. Që... nudos. Yes. Që që janë nudoza lo main. Pra edhe kjo vjen nga një fjallë që është kantoneze në të rrasë. Kantonezët janë një krajnë tjetër. Lo main, qo main. Yes. Kështu që matimatja thua që dërën bitet 50 rameni quaj shina soba. Edhe pse tani sot quka soba është gjë tjetër, nuk është rameni. Okej, okay, zdoa t'i bëj lëmsh. Pra ka një loj, ka një sër teorish, një 4-5, i reshtova unë sa ndej këtej, që tregojnë që nuk ka një origjin të saktë, por që
vitet e 10 ishte momenti ku Japonia dhe më thënë ja dha atë boomin, aty filloj ta përdornin, aty filluan filloj të merte famë, le temi internacionale, ta një edhim që dhe restorant japonez dhe ofron dhe ngellet si ushim gota tradicional aziatik dhe specifikisht japonez. Me gjitha të ato shtete, normalisht kanë influencuar njëra tjetrën një parë pike dhe nuk është do të djetë në njëherë shumë e sigur se kujtë është. Ne vetë në Ballkan dhe hahemi me shtete të ndryshme për instrumente muzikore për shembull. Ishte një Ne na morën lahutën atë. Exactly. Për të thënë se them dhe unë rasti lahutës me serbin, mos gabohem, që dolën kështu. Është jona. Në fakt janë sa influencë të gjëra që nuk mund dihet asnjëherë 100% me siguri se kujt është, thjesht duhet të gërmosh një çik në histori. Madje edhe sa do të gërmosh dhe prapë masë nuk arrin gjë të përgjigjesh sepse është histori, është e kaluara ndryshohet, formohet, shtrembrohet, kështu që nuk dihet me siguri atë kjo. Kaq, ishte më tepër si formë bashkëpërsetimi sot në fakt, lidhje me ramenin, pasi gjitha ingredientet e tjera të ramenit ne i kemi përmendur pak a shumë dhe vlerat e tyre. Kështu që faleminderit. Dhe shpresoj që ju bëjë juve të googullojnë nëse keni interes. Se janë sagatime që janë veçanë, tash nuk janë tona dhe normalisht unë për vete kam interes, më pëlqen ti hap, ti koj çka është, ashtu çka do sot, nga vjen, nga zvjen. Dhe ne për sot po sjellim pikërisht ramenin që është, siç e tham, pjatë tipike japoneze. Apo kineze, apo japoneze. Merë së të marrësh. Pikë, si të donë, rëndë si ka të përqej fundi, ja. Aziatike, ta, më thoshë aziatike, këtë në gjitha. E kështu. Atëherë faleminderit që më ndoqët, se që pasi njëherë, tani është rata për të ndjekur titin. Akoma me mishin. Okej, ja, mishin e kam kryu me mishin. E kam hequr në një tavë mbluar me kapak. Dhe kam skuqur fillimisht dy ingredientet që janë më të fortë, qepa me karotën. Dhe kam shtuar edhe këtë piranjën që ma piju gjithë vajnë. Kajlë dhe kërpullat. Kam shtuar edhe pak nga kripa e kuqe. Pjesën e fundit e kam edhu ke kjo kripa rosa e bardhë dhe shikore si duket. Kripa rosa. Me kryuar një vulkan aty. Me kripën Himalaja. Okej. Të vazhdoj skuqjen deri sa edhe kjo karota, kjo kërpudha dhe të marrë një farë skuqje. Po, kemi nevoj edhe për pak një njërë se si shtë thash Këto janë si ushënjë dhe. Kjo është ujët. Vazhdojë të si kjena tjetër. Kemi tjetër ujë 3 peshina është me shumis. Ja, ja, unë e kisha dhe atje, jam shumë mirë. Êshtë me shumis. Unë e kam shumë me dy zona. Në gëzhinën tonë ujë 3 peshina apo produktet e kompanisë Sahelena janë pranishme, gjithashtu edhe kompanija Thiel që na supporton me të gjithë produktet që ne gatuojmë. Sot i kam tradhtuar ata. Përdora kërpull të freskët. Të freskët për Greqie. Po. Ja shpo hek. Minutash. Shto ndyrë gjithkohë. Shto hudra u të lynë. Atëre karon volumi, dhe shtoj specat, specin djegës. Dhe të tre specat më ngjyra, përkatësisht. Po, më duhet pak një tre ingredientë që unë kam lënë këtu. Gjingjërfile, pas kemi lënë pa prerë. Poi sai, sa un.
Vinylfil mes shumic. Vetëm do të më hapësh një vend aty në mes. Në mes, okay. Në mes. Në mes. Pak i ndyrë. Edhe do shtoj vinylfilin këtu në mes, me që Këta marrë me të putë qikë më shumë gjithë fili. Okej. Okay. Më kalorë që qikë. Vedëm, do anët. Gjithman. Më si letë këtë sejnë sipër. Na kam betur... Na kam betur kjo marinimi, që është 5 star. Piperi bardë. Piperi bardë, edhe... Kripar, ota. Kujte se... Për te të mamaja, më su, shumë krip i malaja. Kripa i Himalaja. Bukur. I vërtetë. Dhe edhe një maj duge në kjo vaj i sosamit. Kena kry, ka i do kjo? Ha? Ta besoj këtë gjë nuk mund ta bësh me një tigan normal apo jo? Vetëm tigani wok që ta lejon këtë vjedhjen kështu? E bën çdo lloj tigani, vetëm mjafton që të Ashtu teknika. Po këtu nuk realizohet ajo flaka, se këtu kemi teknologji të lartë. Ditë që po them për punë flakës? Gjithashtu, duhet të kontrolloj edhe supën. Ja me që kam kërpullën kështu. Gut, gut, gut. Kjo aroma ka që mirë, mështë gjë e asaj erëzës me 5 yje? I ka të gjitha e. Pikrisht. Me 5 yje i ka të gjitha. Është vërtet e 5 yje, në fi, të gjitha i ka. Dhe që atë shtoj makaronat në rrug, që edhe do ma trashin pak lëngun. Dhe kur, pa tjetër. Atere kungullin. Që aroma anisës është... Më duke që duhet të gatuhet më shpesh më që. Apo nuk i shkon shdo gjëre? Normalisht i shkon shdo gjëre. Shkon. Apo i shkon? Shkon. Të gatuhet e zë që mund të apësi si i piperi bardë. Ndërko, që shefe Oli po gatuhon atje, unë do shtoj, do bëj salcën. Rreth 4 lug uj, 4 lug salcoje, 1 lug është salcë perimesh, që është me bazë më të fort, më të përqindje më të fort është salcë kërpurdhe, që është për perimesh. Oyster. Në e pakat lukën, se duhet zdu me lëna si fije salcë. Një është sweet chili, është një salcë e ëmbël speci. Dhe po e gjete këtë, je më mirë në botë. Që shpejt. A, se gjej. Barbecue sauce. A, barbecue. Qesh barbecue mu? Deshtash njerë black pepper. Dene që të ishe me thonë, po qiko aty se më në thonë në digjën e do. Po ti më more atë. Po jemi pra, që, në e majën e kësaj, edhe... Po e di që do t'i përtaj mua po hodha në gjë. Asë bërë zgudzoj atë. Së mu t'a bëjë. Merë një pirun e shikoj si janë për fërcina, duen krokante. Okej, atëherë do marrë një spec. Merë një spec. Okej. Marrë një spec si bluda ina. Në këto moment, do në duhet hapim edhe
vezën që duhet ta zihej, pak ujë, ujë me lëng limoni. Është fort? Mhm. Edhe pak. Da. Okej. Bukur. Vetëm do ta ngresh pak dorën, që të takoj vetë maja. Jo, të takoj maja e tiganit. Jo gjitha kështu. Se? Dëmë tamë... Po, na bënej zullum atje. Okej. Okay. Do ulim... Sa salca ishë në të një 7, nuket. Marë një valë, shpejt apë mishin. Ta herim. Jibi. Si në racing. Gjitha do, jo, që sa më lodhë, në bënë kaqë. Në fakt, po. Dhe diçka tjetër, për 10 minuta, 8 minuta, s'ka rëndësi shumë. E fikë ti? Bravo të qoftë. Jo, nuk e fika unë. Jo, e fika unë. Unë se fika. Pa dashje, mëj pa dashje. Se së do të edhe një gjyqë. Dakor, po mendoj se nuk e bëra, sepse isha këtu. Po ishë s'figur. Japim një valë, në fund farë kemi brokolin. Brokoli. Brokoli. Me një pastrim teritori atje, dhe kemi këtë pjatën që do erim supën sot këtu të kemi pjata. Kurse... Perime do t'jedhim një enë të veçantë që kam këtu. Pa shiko, pa shiko. Qënë? Apo për t'a bërë t'a mamë ashtu? Më duhet që t'bëhet sizzling, zrrrr. Okej. Po, që t'bëhet atë, më duhet t'kem përfënduar dhe supën. Kapë që të kapësh, pastrosh që të pastrosh. Në regu e sënë. Birë, nona vetë birë. Nuk janë të e zjatë se kjo që e ka... supa jetës. Se po t'ishe në anë nga Japonia, në vënd saj saladës, janë sa alga deti, ka... janë sa lakra kineze, që janë kështu si gjatët, si pun në... Alga t'i kam provuar, pos... Duan realisht shumë... Jo s'to mak, po duan... Se di... Njerëz tolerant në shijen e ushqimeve. Të qenë alga ti ke? Unë do doja që të bëj një... Një majluge... Në seshte... Edhe pak uj. Qa uj? Normal, e kemi për kollaj. Ujtë e besina. Kjo do të trashi qikë salcen.
do më gjesh... Yes. Një dy bishta qepësh. Bishta. Ke, e kam lënë këtu, moj. Me këta kena kry. Kena kry. Po bishtat për atë, për mishën, besoj. Po, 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 po. Edhe supën e pas kemi gati. Dhe supa është gati. Vedëm se kam lënë të treshi që mos na ftohet dhe bishtat e kepës. Të jabe një shije fantastike. Gjithmonë, bishtat e qepës e gjenë vëndin e tyre në kuzhinë, kështu që ke bjureku me spinaqë, janë fantastike bishtat. Se, a dhe aty mund të përdorës? Po, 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 po. Atër i bjenë bjurek me qepës dhe me spinaqë. Kur? Yes. Po në zjetë veza, ma shqyti, ma grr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 
pjesën. Jam kurios se sa do zihet. Mund t'i kalosh këto enën të ndej. Do bëj pak pastrim territorit. Është i pastruar. Paka shumë. Me atë garuzhin numër 1, se garuzhi numër 2 se di ku është. Të madhen fare. Shpla që i këtudem, e do edhe supën. Që si si përma kjo, ku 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 ku. Ta mamë si pëllumë. Pjatë të tute. Ramen. Ramen, ramen. Besoj se e veza kam mërdhitun. Kena fikë gjithë. Okej. Më duhet pak e pazirë. Pak. Uj? Një edhe tasët. Edhe pak uj. Kopati. E kemi uj të pëtë. Okej. Ma e bukra është si kur tjetëzi shumë. Një të thonë. Bukur, bukur. Qa thot kjo bëlla që këtu? Unë zekja? Në duke të po. Qetësi absolute. Yes. S'na kape i kongë, s'na kape. Po është moment qast delikata i përndaj. Kape të kongën. Në mes të ditës në qetësi,
Në rrug nuk ka njeri. Sa bukur knoke e morë. Si t'ja bëja të ja të vi. La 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 la. Si kap notat, tamam. Tamam, me gjithë pak të nuk di. Si kap notat. Me gjithë pak të me gjithë di fjallet, pak të në bëj një la la la. Me notat pak të njëm sakt. Po notat, po zi dhe notat është si mos me ditu me s'ku që i vez. Ashtu është. E tha sakt. Mm-hmm. Kurdo që të mbarosh punë shpejt, gjithmonë do dali një problem. Gjithmonë. Një problem. Do s'do, është një proces i pashmangshëm, me sa duket. Pra, veza duhet të jetë gjysëm e bërë. A do të luqe brënda? Luqe, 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 jo, fare, po. E butë. Shikata, së është ftohur e koma mirë. Ndojgji. Ndojgji the. Si po duroj më zuj. Aha. Aha. S'kam edhe shumë limon. Dhe kështë edhe një gjysëm limoni i mërëna. Oh, oh, maroj kjo. Ajo, dhe ajo është gati. Ajo është gati. Edhe këto janë gati. Edhe sa të maroj kjo veza që të qëroj unë. Edhe kena kry. Si për shambull. Si për shambull. Më duke të është bërë fix, ashtu si që deshe. Gjusëm. Po pra ne ja ngrejt a zjarë, nuk e përgjë bëtë bu, këtëse dhe priti nga belaja dy. Më këto kemi mbaru më setan e. La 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 la, si ishte kjo konga? Në mes të natë. Na, ashtu, bëj një vokalita. E gjete, kështi boj. Mund të boj gjysë më nësaj. Vokalica, vokali. Ta. Vocal warm-up. Kine, e më hoqë jetë. Po okay, kje se kam tjetër. Mendova se mbarove me të. Kam, s'kam tjetër. Nga që ishte edhe me vezë. Më duhet edhe nga 2-4-5 seta, që ti ve këtu. Se në më nadigjet. Unë do shta mund të vedhe këtë, s'është nevoja, kam këtë originalin e vetë. Rova që kam tavën originale. Kjo më duhet më vjetë. Kështë qasti që do kërcasin ato, Një e kuptoj të ushej. E bom i shërë. Perfetto. Ja, pra? Ja. Na që për Shkodrë. Tu kërcit. Tu kërcit, mos kërcit maj. Qenë të bo?
Do me mori duk me kërkua, apo kur t'ikin dritët? Ja, ja, e mbyllë i mirë. Se gjyna, shiko sa t'bukre që janë gjyna të i ti. Ja, okej. Okay. Atë e... perfekte. Unë e servira në një tavë gize. Yes. Dhe është një nga do tavat që faktikisht do kapak, ku i shkon klientit. Po, ku i shkon klientit. Apo ku i shkon grus, për shambull. Kur e bojën, shpi, kujdo që të bëjën. Kam një me kapak dhe ja servira atje. Kur hap, vjen first aroma impression. Dhe gjithë shka dhëmë që ka pjata, vjen ta first impression. Ama se ne fikën dritat, lezojt gazetat me lukën pirun, maron tava. Dhe maron. Okay. Dhe sigurisht një, kjo ishte... Super ramen, no, super për mënimin tim, është një mrekulli. Me gjithë të vajnë i susamit dhe me fut vetëm i fije, i fije. Mm-hmm. Jep një aromë krejt fantastike. Kurse 5 star. Ndryshimin, do të thotë kjo është ideja. Është 5 star që na jep aromat këtu plus salcat. Yes. Nuk e di jam visat nëse kanë në një sugjerim ose në një le të na shkruajnë. Po patjetër është gjithmonë në Instagram dhe Facebook. Unë mund të bëj në ti drejtoj se ku si që shtek. Sigurisht. Shun, nëse doni ndihmë, si gjithmonë na drejtoni në rrjetet tona, okay. Ose thjesht shikoni episodet. Kafshora, ne jemi në Instagram, ne jemi në Facebook. Kafshora të vë. Faqja. Pa. Ora të vë, asje bëhet fjallë. Pra, mish me perime, me salcë kineze dhe një ramen me mish vici. Japoneze. Japoneze. Ramen faktikisht do 8 orë të zije mishi dhe mishi i vicit dhe është me lokma. A e të hongër supë, apo e të hongër... Qarë? Supë pa fundë, supë pa fundë, me garushte. Pa ato kur e bëjnë, ashtu e bëjnë për shumë veta, se normal, si mund të rështi tani të bësh për një pjatë 8 orë. Do ndajmi me avisat, se unë s'po duroj do të ma. Yes, fakt, me këte edhe unë s'po duroj. Okej. Faleminderit që në doqit dhe për sot. Keni parasysh çfarë ju thamë. Tu neve na keni çdo ditë. Çfarë sugjeruam se po të thon, mund të thon, po ndoshta avisat thon jo zduash, si do të thotë. Jo, un thash e kisha më tepër zënë që të na drejtohen nëse kanë pyetje. Mm-hmm. Edhe un okay. Gjithmonë do ngulmoj që yes. Ne bëjmë vetëm sugjerime, jo se mësojmë dikë, po bëjmë sugjerime që tona, fal eksperiencës që kemi këtu për gjithë këto vjet. Okej. Okay. Rishimi nesër. Nesër në orën 10:30 RTV ora. Miru pafshim.